pak e lartë për të kanë. Ka fakte. Se jemi këtu, në zonë. Çfarë u bë këto momente? Këto thashë, nuk e ndau. Pasi ka marrë vendimin, nuk e ndau mas kënd. Sepse nuk e përjashton të digjes mandateve. Ai ka qenë në pazar për ta. Nuk i ka marrë vetëm. Ai ka qenë në pazar. Jemi mbledh të gjithë bashkë. Ku jemi? Ku jemi mbledh të gjithë bashkë? Jemi mbledh dy herë. Ku jemi mbledh? Grup parlamentar, kryesi Këshill Kombëtar. Jemi mbledh dy herë. Nuk e ka marrë vetëm. Është marrë një opinion. Themi sekret. Kemi ngrejt dorën, patjetër, jo gjithë nuk kanë qenë. Unë kam qenë përgjithësisht, kam marrë telefon duke qenë unë nisha për dike mandatësh, në atë kohë ne kemi për kau pozitën. Kam marrë nga thon pas një javë do të bëj një dhuratë për ditë linjë, thot. Çfarë do bësh me dike mandatet? Nuk e bën dot. Po janë, lutem. Zoti Peka, se mos kalojmë nga mashtro. Nuk e ka marrë vetëm vendimin. Nuk është mandatet se ka marrë vetëm. Ka marrë vetëm gjithë një ndërhyrje. Pastaj ka dhënë gjithë. Vetëm diçka i ka kërkuar Edi Rama Lulzim Bashës në zë. Manjani direkt mbas Pekës, lutem. Vrit babain, hajde bashkëpërisim. Çfarë bëri Lulzim Basha nga ditë që bëri Edi Rama këtë kërkesë deri më sot? Bravo babai. Jo. Babai nuk e ka Berishën, ai babain politik. Babain politik këtu do të pyes Adin tash. Babain politik e ka George Sorosin. Në 2015, në 2015 kur George Soros ka vizituar Selin e PD-s, Aldo ka qenë takim. Tani më toni. Nuk e qenë. Po s'ka vetëm shumë takim. Ta e zaurojmë. Nuk ka se nuk e qenë takim. Basha i ka thënë. Nuk ka se nuk e qenë takim. Nuk ka se nuk e qenë takim. Këtë aspekt babai po dire ka Soros. Një ndërhyrje manjani. Lutem se të respektin se janë lidhë. Një ndërhyrje të shkurtër. Okej. Ndaj dje nuk ka vrar babai. Dje ka vrar për dën zot. Me këtë vendim Basha nuk ka vrar Berishën se kjo është gabim, po, që thuhet. Ai ka vrar për dëm. Po dëm. Ka dëmtuar rënd, po dëm. Okay. Kjo nuk është çështje personale.